Për shembull ti e ke lënë një punë për Allahun Dhul Xhelal. Për gjithësi po fal për njerëz të cilët nivelin nuk e ka zgjeruar gjoksi atyre si zgjerohet dikujt. Kur ti jap kur e lëni punë për Allahun Dhul Xhelal, thot ai subhanallahu çka punë, unë si e kam lënë me kamat, s'kam punuar, a e di çfarë bereqeti? A e di çfarë bereqeti thot Allahu më ka dhënë. Ki tjetër që më thot jo, vetë çashtu kon si vet biznesi ka hec. Biznesi do të ka pas rendin çashtu, na fakat ka hec. Nuk thot që Allahu Dhul Xhelal më ka dhënë. A e qëtë të të kështë ro prej skeles, po se ti mboj ti një shok edhe nuk rash. Na fak pas ke pas. Nuk thot që Allah të kam broj ti, sa e mujshe me ra, mujshe me ra. Një ras, shumë frike di unë, një personit i ka një copë baskije në si. Si, copë baskije. Kanë që në spital, kur e këshirin në spital, i thënë dërtat, që që kanë dhe nata, pëtojnë? Prej në sreqës në sreqë ke shkue. Qysh? Do thot me çket material, me çket dam që të ka pos synit ka imrenda. Do thot me magnete, me gjana se në ka pas mundësimi janë zërë shumë shtirë. Thot na fa ke pas në çket situatë që shjeti kisi duhet prishet më mos me pa. Kisi duhet mu prish në çket situatë. A sheh njëri ju, në ma sheh turbol, por synin e ka, do thot mi ka shputu. Subhanallah. Pe i tham vallahi, si kur se tishe që i bëshe ma katë Allah Dhul Xhelal, vallaj t'i shprishsini. A të pëdojnë, në qëket nivel prishët kisi, s'mun me shputue. A peshe, si kur se gjitësh ma katë, Allah t'a prish këtë amirke në këtë dritë, këtë pegati. Elhamdulillah, thuj prej Allah, elhamdulillah, falemendroj Allah në gjëllësha. A peshe, nëse ke bindje në Allah, Allah t'a këpëzon dhe t'ja fuqisë ma në Allah, të forcon në tonë, në bindje, dhe t'i gjdoher i nështrosh Allah në gjëllësha në hu, wa gjëllë gjëllalu.